Luis Eli pushtoi sot rrugët e Dortmundit në Gjermani me zërin e tij. Shumë shqiptarë të mbledhur në Dortmund të Gjermanisë kanë shkuar për të ndjekur nga afër ndeshjen Shqipëri-Itali, e cila përfundoi me rezultatin 2-1 për Italinë, edhe pse humbën në rezultat. Pa diskutim, shqiptarët kanë qenë mjaft të lumtur të bashkuar me njëri tjetrin dhe mjaft të dashur. Ato kanë kërcyer e kënduar në sheshet, por pa diskutim, ajo çfarë vjet resh, muzika e Luis Delit i ka shoqëruar ato thuajse gjatë gjithë mbrëmjes.